Me rastin e ditës ndërkombëtare të gruas në sheshin e Ferizajt, gratë të shoqërisë kanë vendosur 8 fotografi me karaktere të ndryshme, që shpërfaqin dhunën dhe kulturën patriarkale në shoqërinë tonë. Bardha Goga, nga këshilli organizativ, tha se përmes kësaj ekspozite, kërkojnë përmbysjen e roleve gjinore. Sot në ditën ndërkombëtare të gruas, në bashkëpunim me shoqërinë civile, më 8 mars, kemi organizuar një ekspozit me 8 fotografi artistike, numri 8 paraqet, dhe me thonë 8 morsin, për atë arsye dhe i kemi shfaq 8 fotografi. 8 fotografi kanë të gjitha nga një mesaj, duke përquar, dhe me thonë, atë shoqërinë patriarkale, të cila, e cila e ka zhvillimi që mëte, dhe vazhdojnë endë edhe në ditët e sotme. Pra, 8 mesajet janë nga më të vjetra deri sa që vazhdojnë, domethënë të jenë ende të shfaqura në shoqërinë tonë. Për këtë arsye dhe protestojmë përmes fotografisë sot që këto mesazhe të përçohen deri në mendjen edhe në idetë e tyre, domethënë që të ndryshojnë këto ide patriarkale. Kurse Arbenita Topalli tha se është shqetësuese rritja e dhunës në familje, e po ashtu edhe numri shumë i ulët i grave për të kërkuar të drejtën e tyre për pronë. Pa dyshim që ndër vite është kjo e shprehur në, do më thonë, shëqërin tonë, sidomos dhuna në familje, e sidomos mund themi me theks të veçanta dhe në periudhën e pandemisë, kur gjithë kemi qenë të izolume dhe sigurisht kjo periudhë ka ndiku edhe në gjendjen e tyre psiqike dhe normalisht që vije deri te kjo. Po unë kujtoj që jo vetëm periudha e pandemisë, sepse kjo është në vazhdimësi, nuk është vetëm një moment që ose një shkaktar që e sjell deri tek dhuna në familje, po mendoj që është kjo sistematike. Dhe kjo problematika më e madhe është shënisosh, e sidomos që nuk po bëhet aq sa duhet, sidomos në këtë rast. Andaj edhe ne jemi këtu të bashkuara që të vazhdojmë dhe të bëjmë thirrjen institucione që të merren seriozisht, jo vetëm institucionet publike, mund themi po edhe gjyqësia, edhe policia, të marrin seriozisht edhe të trajtojnë rastet e grave, seriozisht të mos vije deri tek vrasja e tyre, siç kemi rastet e fundit. Për shkak të pandemisë, këtë vit në qytetin e Ferizajt nuk është organizuar protesta me motën "Marshojmë, sfestojmë".